Kur zhduk 5 vite më parë, viktima paraqitet në polici 48 orë pasi 5 persona u arrestuan për vrasjen e tij. Misteri i zhdukjes tregtarit nga Bradford, Ismail Ali, ka marrë një kthes të jashtëzakonshme pasi ai është paraqitur i gjallë dhe mirë në një komisariat vetëm 48 orë pasi policia deklaroi se dyshohej i vrarë dhe arrestoi 5 persona për vrasjen e tij. Ismail Ali, cili u zhduk në 29 maj 2020 pasi u largua nga dyqani Gulman Food Stores, nuk ishte parë që prej 5 vitesh. Të hënën 3 gra dhe 2 burra u arrestuan në ndyshimin për vrasjen e tij, ndërsa policia deklaroi publikisht se besonin se ai nuk ishte më gjallë. Por të mërkurën Ali hyri vetë në një komisariat, ndërkohë policia kishte bastisur 3 banesa duke sekuestruar një shumë parash dhe duke hapur një hetim për pastrim parash. Hetimi për vrasje u mbyll menjëherë, ndërsa disa nga të arrestuarit mbetën nën hetim për veprat financiare. Familja Ismailit është njoftuar, ndërsa ai po merr kujdes nga policia derisa të sqarohet se ku ka qenë gjatë këtyre 5 viteve.